ndahet nga jeta, ylli këngës popullore, Luan Hajra. Është ndarë nga jeta në moshën 73 vjeçare, këngëtari i mirë njohur kosovar, Luan Hajra, i cili pas vetës ka lënë një krijimtari të bukur, të bujshme muzikore. Luan Hajra ishte ylli i muzikës popullore, zëri që u dëgjua me endje të rrallë nga publiku, shqiptar dhe ai i ish Jugoslavis. Hajra kishte nisur të këndonte që në fëmijëri kishte këngë e albume muzikore, por hiti i tij i madh mbetet kënga Rruka Mandolinën. Mos harroni të bëni subscribe kanalin Jule për më të rejat rreth showbizit.